Më shumë për kujdesje për fëmijët me autizëm dhe zgjidhja e problemeve të tyre, u theksuan sot me rastin e 2 prillit, ditës ndërkombëtare të autizmit, që u shënua edhe në Shkup. Maja Ivanova, bashkëshortja e presidentit Gjorgj Ivanov, si përkrahës e organizimit për shënimin e kësaj dite, theksoi nevojën e hapjes së qendrës për diagnostifikimin e autizmit dhe trajtim të barabartë të këtyre individëve në të gjitha aspektet dhe sferat shoqërore. Para se gjithasht duhet kushtuar vëmendjen tonë për diagnozë të hershme, hapjen e më shumë qendrave ditore që do të mund të mblidhen dhe të kenë aktivitete të veçanta për fëmijët me autizëm, trajnimin e stafit profesional që do të punoj me personat me autizëm. Anisa Trpçevska, nënë një fëmije me autizëm dhe mësuese e gjuhës maqedonase, thotë se fëmija e saj është i pranuar nga nxënësit e tjerë, pasi që ai është socializuar në shkollë. Unë vetë ligjëroj në atë shkollë në lëndën e gjuhës maqedonase dhe të gjithë nxënësit e mi janë të njoftuar për gjendjen e Adamit, kështu që shumë prej tyre din ta njohin një fëmijë me autizëm dhe të reagojnë në mënyrë të përshtatshme ndaj tij. Shumë e rëndësishme të bisedohet me fëmijët e arsimit fillor për përmirësimin e gjendjes së fëmijëve me autizëm. Shënimi kësaj dite u bën nga shoqata Në Botën Time, e cila përfundoi me disa pikë muzikore dhe aktivitete të tjera argëtuese për fëmijët.